kemi tashmë në kuzhinën tonë, besoj e keni kuptuar nga sigla që tani është momenti që ne të mësojmë se çfarë do të na gatuajë zonja Tefta sot. Tashmë kemi hyrë në atmosferën festive dhe nga njëra ditë në tjetrën mundohemi që të sjellim receta edhe më të shijshme, edhe më të këndshme që t'i kënaqin familjarët dhe miqtë tan, apo jo zonja Tefta? Po, sigurisht, po dhe edhe të lehtësohemi nganjëherë. Edhe veten tonë, se po s'kënaqen veten një rast par, mirë se gjej. Patjetër, mirë se erdhe. Sa bukur i paske. Përshëndetje gjithëve. Anisa më mungojnë çik përshëndetja mëngjesit sot, po kishim ca diskutime po, për ambientin, kështu që të lam të qetë të mbaroje këto tasat me përbërës idejnët për kace. Çfarë do të gatuajmë sot? Se nuk po presim dot. Unë do të gatuaj diçka shumë interesante që nuk na shkon në mendje që ta përgatisim, siç është për shembull gatimet me bollgurin, që tashmë besoj e njohim të gjithë. Bollguri është një grur i cili është i lari i pastruar, i shtypur. Edhe më parë, mund të themi, mos them nënat, po gjyshet tona të paktën atje ku kanë qenë në zonat ku jetoni nga jugu për shembull, e bënin e shtypnin në gur, sikur se shtypnin dhe kafën. Po. Edhe është një ushqim i mrekullueshëm. Po, edhe me vlera. Edhe me vlera, po sigurisht. Tani është përveç zierjes apo qeshqekut që thuash më parë, përveç zierjes, tani mund të bëjmë përpunime të ndryshme me bollgurin, gatime të ndryshme. Siç do bëjmë sot, qofte me mishin e pulës dhe me bollgur. Do të shikojmë ato se si do të serviren. Janë të mrekullueshme. Në fakt, bollgur është një emër që nuk është shqiptar, po duke qenë se ne i referohemi pak historikut, siç e shpjegua dhe ju zonja Tefta, kemi gjetur që kulturat i pas kemi të ngjashme. Po, edhe pse bollgurin për shkakun nuk e përdor pjesa nuk mund të them, nuk mund të them fare ashtu. Ne kemi terminologji tjetër. Është po ajo pak a shumë po ajo kulturë, po format e gatimit. Po, nuk mund të themi ashtu. Edhe ne e njohim bollgur. Jo, e kisha fjalë nuk është fjalë shqipe. Bollgur nuk është fjalë shqipe, po që si kulturë. Nuk është nga vetë ndërtimi i fjalës, nuk është. Nga mënyra se si ju e shpjeguat, domethënë, popujt i pas kanë gjërat pak a shumë po, të njëjta. Po, sigurisht. Pastaj, siç e gatuan një shtet, nuk po, e gatuan një tjetër. E kemi thënë këtë, ëh? Dhe e kemi provuar. Atë takimin që kemi bërë në gatimet e ndryshme botërore, po, e kemi thënë që veç kënaqësisë që kishim që i gatuam ato, por nxorëm dhe konkluzion që popujt kanë ngjashmëri me njëri tjetrin. Në traditë ka shumë të përbashkëta. Pikërisht, sepse janë bet kushtet që i bëjnë ato të kenë pothuajse të njëjtën gjë. Anvisat janë kështu shumë esnafe, mund të themi, dhe din ta gjejnë çdo lloj situate. Po, po, ne gërmuam shumë atëre. Të themi të drejtën, po. Që ta themi më shqip gërmuam, po gërmuam. Nuk themi dot të ulumtuam, po themi gërmuam më shqip akoma. Se këtë vit na vjen botrori prapë. Se, po, pak, nuk e dim, nuk e dim se ç'do të ndodh, po. Mirë. Tani fillojmë nga puna se mos na pra, e njohim të tërë është bollguri i cili ose më mi themi një grur i lari i shtypur dhe është i shtypur në forma të ndryshme. Kokër madh, mesatar edhe i imët fare. Pa. Ne kemi marrë të imtin. Po. Ja e shojmë bashk. Ashtu na bën punë për recetën që do të bëjmë sot. Pikërisht. Dhe mënyra e të gatuarit është kjo. Në çfarë do lloj gatimi, do të thot qofte, do të thot në formën e pilafit, do të thot në formën e salatës, po, në formën e salatës, është kjo mënyrë, e shikojmë së bashku. Pra, ka ca raporte ndoshta që do t'i shohim tani, ëh, se si veprohet. Atë, do të hedhim bollgurin në një enë, që të ketë pak, do të thënë, të ri lirshëm, të ri lirshëm. Jo, e në të vogër, një e të bolshëm, e kemi dhënë ne gramaturën, dhe kemi vendosur ujin të valoj dhe këtë ujë të valuar do ta hedhim mbi bollgurin dhe do ta lëm. Do ta lëm derisa ai të bymet dhe ta thithi këtë ujë. Sa do të hedhim? Ja. Do të thotë sa fillon e del mbi sipërfaqe uji. Tani e lëm këtë të qetë dhe në këtë formë ne do ta gatuajmë. Pra kështu do të gatuhet kur është sallat, kështu do të gatuhet kur e kemi në formën e pilafit. Që mund të hedhim lëngun e mishit për shumë dhe e lëm e të tjera. Këto do t'i themi kombaskohen në qofse do t'kemi menu me... Pra, ky është veprimi është i domosdoshëm që bëhet për çfarë lloj recete? Nuk zihet bollguri të vihet në tenxhere dhe të filloj të valoj, ëh, sepse ai bëhet qum pastaj. Kjo është forma që ne bëjmë. Po. Veprim shumë i thjeshtë, ja e lëm këtu, ëh. Tani me çfarë do vazhdojmë? Atëre, bollgurin e lëm të bëhet gati, do bëjmë gati fileton e pulës. Ta presim këtë, po e presim kështu për lehtësi, për grilje,
Do ta grim, po, do ta grim. Po e bëj gati unë atyre. Po. Ta kalojmë në grirje dhe kemi marrë këtu pran, erzat e ndryshme, që nga piperi kuq, që nga piperi zi, edhe kemi marrë pak turmenik, pak kimion, i kemi marrë këto erza që janë karakteristike për bërjen e këtyre qofteve. Tani, po, shumë. Të përqen? Në fakt, ne kemi bënë re që kur bëjmë një kombinim të erzave dhe japim prioritet dhe mishi na del shumë i shishëm. Po, pa tjetër, pa tjetër. Atëhere, një është të tu, vetëm do të grim, të bëjmë gati, dhe pasaj do bëjmë bashkimin e të gjithë elementve, që të përgatisim qoftet. Atëre, unë do të thosha që sa e nejda të grimishin, e edhim pasaj këtu, sa e nejda të grimishin, ne mund të shojmë pak recetën, nuk e di nëse në ndimon do të regjia, që të shikojmë pjesët përbërse të këtyre qofteve. Në qofte shë mundin, në qofte jo, pasaj i themi së bashku, i kemi këtu bitrëjes, po shumë bukur. Filet o pullet 250 gram, erza të ndryshme të cilat ne i logaritëm, dhe me miel, hudër, krip, vaj ulliri, kosin. Dhe e veçanta është në fund fare, që na duhet piperi kuq, i cili do tjetë në kohën e servidjes. Ma pra na duhet në fund piperi? Po, po. Ju them që ta shikoni me mëndje të recetë, është shumë interesante. është një recetë e cila është përpunua nga unë, pra është parë në veçanti, dhe pasaj është përpunua nga unë. Është recetë e bërë, e përgatitur nga unë. Po, tërësisht krijimi juaj. Po. Në rregull. Atëherë. Na duhet më grirëse? Jo, nuk na duhet. Atëherë, do të shohim se ku jemi, ja, me bollgurin. Shikojeni? Ja. Kjo është forma që do të mbetet në formën e pilafit, bollguri. Dhe në qoftë se do të bëni për shembull një mish me bollgur, kjo është mënyra për të bërë Për ta nisur, le të përgatitjen, po. Ose në qofë se do të bërë një salat, sa i shkrifët do një? Shiko se sa i shkrifët që është, nuk është qullë. Në qofë se do të provoni, po. Në qofë se do të provoni që bollgurin të vendosni dhe të zinë, se unë jam e sigur që tani diskutohet, jo, po unë e kam zirë, unë e kam bërë. Jo, kjo është forma me mirë. Ja, shiko në sa i shkrifët do një. Në sasin e bollgurit, bi bollgurin të dali u i voluar, i valuar dhe elëm. Elëm deri sa të avulloj dhe të ti të gjithë masën. Atere, e hedhim, shikojni, kjo është i shkrifët, apo jo? Po, duket, është një gjithë që duket shumë mirë. Këto mund t'jenë qofte të cilat mund t'jenë vetë me bollgur, por unë kam shtuar edhe mishin. I ke pasuruar. E pullës, po. Mishin e pullës veçanërisht, se nuk duan të na umbasi edhe ngjyra. Tani, tek kjo masë, do të shtojmë me radhë. Erzat që ne kemi përgatitur. Duke filluar. Si kemi renditur me radhë gjitha këtu. Duke filluar nga kripa, për të marrë shijen e duhur. Edhe i shtojmë me radhë erzat, si. Nga kimioni, pak kanel, pak. Do të shikoni, do të bëjnë të mrekullueshme. Do të ashojmë, do të ashojmë. Po. Besoj dhe anë visa ta një shpresoj të kënë filluar nga gatimi. Pak, fare, armës, katë, shumë pak. E kemi grirë për para. Po. Kjo është rigon? Pak, rigon. Më thëmë pak nga të gjitha. Dhe delje përzirje shumë e mirë. Pak, turmenik. Të gjitha këto i keni këtu. Gjënden, këtu i kemi blerëne, apo jo? Po. Piperin e zi. Shumë bukur të ngonë. Piperin e zi. E duhet të dim që kjo është një pjatë, pamërësisht nga përpunimi që i kam bërë unë, është një pjatë e ardhur. Po, e pak e importuar. E importuar, po. Sepse zakonisht bollgurin, për shumë, unë nuk e kam njohur bollgurin. Vonë, shumë e kam njohur. Zona, varet. Jo, jo, e kanë gatua në zonën tonë, por unë nuk kam rastisur që të shioj. Ka është kultur pak e gjysheve, e thamneve. Po, pikërisht. Pikërisht, pak fare nga piperi kuq dhe piperi kuq do nga duhet edhe në fund fare, ja dhe pak shu, kripën ja kemi hedhur,
edhe jemi ndëgur. Të parën ja shtuam gjithashtu do të shtojmë edhe një ose dy vezë në varësi të sasisë. Po. Në varësi të sasisë. Dhe do të kemi kujdes që veza do të shtohet kur bolguri do të jetë ftohur, do të jetë ftohur. Nëse na flitet pastaj? Pikërisht. Do të shtojmë në të masë dhe pak fare miell, e cila do të bëj lidhjen. Tani punimi do të bëhet me duar. Ndërkohë që un po punoj brumin e qofteve, ç'të bëj un? E Neida do më ndihmoj që të hedhim një masë uji deri në 600-700 ml që kemi kanën këtu. Po, patjetër. Dhe ta vëmë të valoj për të futur, për të zier qoftet. Tani, kësaj mase, këtu do t'i shtojmë edhe vajin që e kemi bërë gati, shikojni. Një vaj të zakonshëm, nuk është kusht vaj ulliri. Po dhe vaj ulliri mund t'i hidhni. Po kusht nuk është. Ujin, çfarë temperature duhet? Do t'a vëmë të valoj ujin, po të ngrohtë bëj që ta kemi gati më shpejt. Atëhere, tani unë do t'a punoj pak me duar. Ta vendos po të kjo të ngjeshet brumi. Ta vendos këtu? A, këtu. Si sasi, shikoj ka zinjë? Po, po, shumë mirë, hidhe atë. Edhe ndise të. Ja, shikojemi tani. I kemi edhur të gjitha, kemi edhur vajnë, kemi edhur kripën, gjithashtu edhe mishin e grirë të pullës, kemi edhur erzat të ndryshme, do të shtojmë, kemi shtuar vezën, do të shtojmë edhe mjellin, pak mjell. Ta marë mjellin dhe të ta shtojmë? Po. Në regull. Do të marim dhe një pjatë, në të cilën do të shtrojmë mjell. Më thua të shtë? Edhe pak. Shumë mirë. Një minutë tani, do të shtojmë mjellin, aqë sa na formohet dhe brumi. Tani në një pjatë do të hedhim mjell, nga ta shikojmë kështu kur formohet qoftja, do me thënë jemi në regull. Po, hidhe, hidhe. Pra që të bëhet mirë shpërndarja, tek bolguri, të bëhet mirë shpërndarja e mishit që ne kemi grirë. Bëhet masa uniforme? Mishi pullës, po. Shtoj, shtoj, jo këtu. A, aty jo. Një minutë të aprovojmë njerë. Dodhen që këmë duke të atërë. Një mirë u bërë. Mirë është në regullë, atërë po i lëmë këtu për momentin edhe pasta e shohim. Një, do t'i bëjmë kështu në këtë formë. Pra, duhet punuar mirë, dhe i sa ngjeshja, të nga bëja të që të nga formohen mirë qoftet. Gjithashtu tek tenxherja me ujë, ne do të shtojmë, duke e provuar këtë. Po? Do të shtojmë pak, për kripën e bëmë këtë. Këtu, o? Do të shtojmë pak vaj, vaj ulliri. A, vaj, në regu. Këtu janë qoftet të cilat. Shumë mirë, bolë. Sa ujë hollet, ja që hollet? A këtë... Mirë, mirë, s'ka problem, nuk ka problem. Duhet edhe më, ashtoj dhe... Jo, nuk ka problem, se ndosha ne nuk e bëjmë të gjithë sasin. Ja, po shtoj dhe në qiku, në... Kjo është një pjatë e cila mund të qëndroj shumë mirë në mesin e tryezës. Kur ne bëjmë qofte të ndryshme, apo antipasta, edhe kjo mund të qëndroj, se të jep edhe freskijë. Atëhere, do të përgatisim tani format. Do të japim formën qofteve? Po, do të japim formën. Në regull. Do presim të valoj uj që kemi edhur dhe vajin. Uj ose dhe lëng mishi. Me dëshirë. Unë kam përgatitur lëng mishi. A, vërtet? Po, e kemi aty e po mirë. E kam përgatitur lëngun e mishit. Po, edhe si pas dëshirës, ose si pas e saj që kemi, po ne... Këto dit do të kemi, ja, ishojmë edhe pak lëngë mishi. Këto dit do të kemi sasi mishi, këshu që... Mish me shumicë! Po. Në fakt, si të duket a e festa si e mangët, kur nuk e mish? E, po, tash i mishi e formon ato, e bën të rjezit. Ja,
E shikojmë, i bëjmë në këtë formë. Duket pak si hallve bardhë, se jo hava që kemi bërë një herë. Po, me irmik. Po, me miellin mik. Do ta bëjmë përsëri për festë? Po, ajo. Do ta bëjmë tani, nëse ty të ka vajtur mendja. Ka vajtur. Ne do ta bëjmë patjetër. Ka vajtur, ka vajtur. Ja, pra. Pra kemi bërë përgatitjen e një brumi, i cili kanë përbërjen e vetë, bollgurin. Të cilin ne kemi zier në një formë shumë praktike, duke evaluar ujin dhe duke hedhur ketasi i bollgurit, që të ri pak mbi sipërfaqen e bollgurit. Dhe e lëm ato të avulloj. Pa mbuluar, nuk ka nevojë të mbulohet. E lëm ato të avulloj. Mbasi ka avulluar, e shohim me duart që ajo është zbutur dhe është bërë në formën e një pilafi. Pra nuk është qullë. Atëhere, shtojmë masat e tjera që ne kemi menduar. Për shumë për mishin e pulës të grirë, në rastin tonë, erëzat e ndryshme, të gjitha që nga piperi kuq, piperi zi, edhe turmenik, rigonin, kimionin, të gjitha këto, i shtojmë. Aromoskat, se mos e harrojmë aromoskat. Një aroma shumë e mirë. Se kemi erëzën e emisionit aromoskat. Aroma shumë e mirë dhe aromoskat, se kur ne harrojmë, na kujtojnë djemë. Fillojnë me shënja të tërë. Po, fillojnë me shënja, mos harro aromoskat. Edhe kur bëjmë ëmbërsira, pa mbarësisht se ndosha nuk na duhet do njerë, neve na i kujtojnë. Në fakt, neve mbajmë zonja të ta kemi përgatitur ëmbërsira ku aromoskat ka hyrë shumë këndshëm. Po, pa tjetër, me aromoskat, me gingerin, me kanelën. Janë ca erëza në fakt që shkojnë me të gjitha shijet. Dhe vetëm të gjitha bashkë ato bëjnë një përzierje. Një përzierje dhe aromë të mrekullueshme. Ja, pra, e kemi ndezur në atë, ha? Po, e kam ndezur, po nuk e kam vënë shumë fort, se kam... Mirë, shumë mirë, shumë mirë. Tani, të gjitha këto, dhe me thënë, këto qofte që ne përgatitëm. Por, me këtë masën, ne mund të bëjmë edhe diçka tjetër që unë e kam bërë, po thuaj se e kam menduar për ta bërë, që është shumë e shpejt. Do ta shikoni vetë pse jam detyruar që të plotësoj dhe një supë me... Po e bënë si gjysha që po e shfrytëzon të gjitha. Pikërisht, pikërisht. Ja, pra. Në bëjmë një qikë dhe ekonomia, do festojmë, por nuk do të ndërojmë. Jo, është problemi që kjo është një pjatë, që shumë e mirë. Edhe për pjestarë të familjes të cilët nuk duhet të rëndohen shumë. Pasaj ka një moment kur është servirja, sepse është piperi i kuqë, me gjalpin ose me vajnë e ullirit, të cilin juve mund të evitoni. Mund të evitoni, mund të jeni gjalp të freksu, vaj ulliri të freskët dhe mund mos a bëni fare atë që do të bëjë unë tani. Në regu. Po, për ne që jemi, apo për ata që janë me shëndet të regullt, kjo mënyrë që do të bëjmë neve sot, është shumë e shishme. Edhe nuk është e dëmshme. Kështu. Atëre, i lëmë ne këto t'i bëjmë kaqë? Po, si me ndonë? Për të servirur një pjatancë, neve jemi në regullë. Pikërisht. Kështu që mos të shpenzojmë kohë më tepër. Pikërisht. Se do të punojmë paralelisht edhe për supën. Po. Në fakt, këto gatime janë shumë të shishme dhe janë dhe të përbalushme nga familje tonë. Ja, shikoni, me sa përbërës, ne po bëjmë dy gatime. Po, janë të përbalushme, është e qartë. Se në bëjmë pak dhe për ekonomisht shqiptare, për gjithë nivellet. Pikërisht, janë edhe të... edhe të shishme, edhe të shëndechme, se gruri... Pa tjetër. Neve grurin e kishim baza, po jo. Pa mbarësisht mënyra dhe format se si e kemi përdorur ato. Po buka në vënd. Po buka në vënd, në fakt. Janë disa shprejë që, në këtim dhe njërë dhe janë kishë interpretuar, duko këtyr dhe në situata humori, por e vërteta është që, jo vetëm që përbalohesh ndikur në vëjat e vëndit, por dhe eksportoj dhe ishte bërë dhe një studim, sikur ishte nga Ministri e Bujqësis, që ato proteinat që nuk mereshin dot, 100% nga burime shtazore nga mishin, zëvëndsoheshin nga proteinat e bukës, duke qënë grurit cilësor. Ashtu është. Që jepi rëndësit e kësaj pjese. Pa tjetër. Në kemi të informacion, e kemi. Jo, po, është qartë. Kemi qënë të përshirë, në fakt. Po,
Besoj janë të mjaftushme zonjat e. Unë mendoj që janë të mjaftushme. Pastaj këto të tjera ti përgatisim dhe më vonë. Tashti mami, vajzat mund t'i përfshi pak në kuzhinë duke bërë topsat, kështu ti që të gatuaj gjithë familja, nëse bëhet me këtë gjë, mund ta bëjë një fëmijë në moshën 12-13 vjeç. Po, edhe këto janë gjërat që mund të ndihmojnë fëmijët. Jo që të merren direkt me zjarrin, të gatuajnë në zjarr. Ose të japësh fikën të presin. Ose të japësh fikën të presin. Të japësh formën blu. Këto janë gjëra që mbasi lan duart mirë mirë i bën këto forma shumë bukur. Mirë, atëherë e ulim pak, sepse sikur nuk na i dha. Sikur na unzesh shumë. Nuk na i dha një pamje të mirë të nxjerrës. Atëherë, ja ku i kemi. I kalojmë pak kështu. Po. I rotullojmë pak, ja, që të marim këtë. Një përzjerje kështu, a? Në mënyrë që mos të prishim dhe formën, sigurisht. Edhe mos në gjithë. Êshtë edhe një lojë, kjo, kështu, ja duke bërë mua beti, lëbis, këto i. Si një shosh, kështu. Po, si një shosh. Në regu, i vendosim për të zjerë, i hedhim me kujdes. Pra, qofte të zjera. Po, janë shumë të mira. Kështu që persona që kanë probleme me skuqjen e me gjërat të tjera, pikërisht. Në rastin konkret nuk kanë asnjë problem shëndetësor. Pikërisht. Se janë të zjera. Ka e shkundim gjithmonë mjeli, nuk e lëmë në sasi. Nja dhe kjo. E vendosim si fillim. Do t'i vëm kapaku, no? E vendosim si fillim, pasaj e eqim, sa t'filoj t'valoj mirë. Atere. Si do vazhdojmë nga punët të një? Po. Do t'marim piperin e kuqë. Pak gjalp, më falë, pak gjalp, pak vaj ulliri, do t'i vendosim në tigan. Kjo do të bëhet në momentin kër ne të kemi përfunduar zjerje, në? Zjerje. Zakonisht, sa duhen lëmë për të zjerë, zënja të i tha? Duke marë parasysh që bolguri e ka marë një? Po, ja e shojmë. Këto bje në fundë, është si punë e njokit. Dhe pasaj fillojnë edhe, fillon dhe lidhe dhe lëngu. Luajnë me njëra tjetë. Grurja i që e bënë, është mjeli që e lidhë lëngun, pa ne thamë që do bëjmë dhe një të dytë, një recetë të dytë. Atere, e lëmë të valoj, besoj do t'ja arimi. A duhet një tigan tjetër? Qëllimit jo e kemi këtu. Do të shtojmë këtu vajnë e ulliri, gjithmonë kjo bëhet në fund pasi i kemi nxjerë qoftet. Pasi i kemi nxjerë qoftet. Do t'i shtojmë dhe pak fare gjalpë. E dua një që gjalpë? Nuk ka në ato fare. Vetëm brumi. Ska në ndyrë, kështu që... Brumi, që është... Mishi i pullës. Gjitha e osasi edhe mishi i pullës. Shtojmë dhe gjalpin. E lëmë të shkri. Pa jo hudra, përse në duhet? Duke që nësër kemi në zjerë. Po, do në duhet dhe hudra. Ja të shikojmë bashkë, përkosim. Mund të vendosim në një pjatë këto, apo? Mund të vendosim, se do jetë direkt servidja. Atere, kemi vendosu këtë në zjarë, sa të shkri gjalpi. Na shkon këtu, apo një pjatë tjetë? Shumë bukur. Se mos të shkoj? Bëjmë gati udrën, majmë kosin pranë. Po. Nëse do servire me koso. Po. Po nga kërcetë në dyra aty. I edhim tuke kjo. Havani onë. Do t'i shtypim, në? Po, do të shtypim pra, dhe do pregatisim salcën, me kosin. Mas në digjet a i gjallë tja? Jo, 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 jo. Në regull. Ja, e shojmë, sa ka shkryrë. Tu do të shtojmë piperin e kuqë. Pa ne thash, kjo bëhet në momentin që do servirim, do të kemi shumë kujdes. E hedhim dhe e heqim e njëherë se
digjet gjalpi. Gjalpi, edhe gjalpi dhe vaj. Edhe piperi, edhe na merr ngjyrë të mirë. Këtë e kemi gati. Mirë. Mirë, këtë e heqim e vendosim këtu. Tani. Erzat e ndryshme, kjo na duhet këtu. Gjithashtu dhe limoni. Shtypim hudrën. Është një recetë e cila është ndërtuar në një formë tjetër. Unë e kam përpunuar, e kam sjell në formë tjetër, po që është shumë e shijshme. E shumë e bukur. Kam qejf. Po. Kam qejf se mund ta bëjmë edhe kështu për shkak. Po. Ja. Dëgjon ti aty jo. Ja. Po kështu kam qejf sepse jemi në kuzhinë. Tregojmë që jemi insistim. Kështu që jemi në kuzhinë. Po, i kemi hedhur pak fare kryp. Duke u kujdesur për të tjerat. Se mos na zihen më shumë ato. E kemi shumë mirë. Jashtëzakonisht mirë, do t'i lëmë të zihen edhe pak sa të na lidhet edhe lëngu, ha. Po mirë, sa të mbarojmë të salcën e kosit neve në rregull jemi. Ja, i shohim. Bukur shumë. Ja, pamje të mirë kanë. Shumë pamje të mirë kanë. Edhe me lëngun e mishit dalin dhe më të shijshëm, po, ha? Po, pa tjetër. Atëre, kemi kosin, ku do të shtojmë një luk vaj ulliri vetëm, dhe me një luk do të përzijem. Keni parasysh që koha që do të qëndrojnë është koha e mishit. E zierjes e mishit. Mishi i pulës, e mishit të bolguri është i bërë. Pulës, bolguri është i bërë. Edhe këtë e heqim mundësisht. Këto sigurisht. Në regull. Atëre përzijem masën. E trazojmë tani, ja? Duke shtua këtu dhe vajnë e ullirit. E përzijem mirë. Të bëhet një masë kosi. Mirë. Pak fare kryp. Shumë pak piper, pasi kemi pjesën e piperit të kuq. Shumë mirë, e lëmë këtë minjan. Me një luksit, do marim qofte që kemi përgatitur, i shtojmë tek ena. Janë shumë të shishme, ju siguroj, dhe kjo një pjatancë e tirë në tryezën tonë, do të bëj që juve të bëni ndryshimin e atyre mishrave të tepërta që keni në tryezë. Lëngun do t'a lëmë këtu. E vendosim pranë atë. Po. Kujdes. U doj dora më duket. Jo, nuk u doj. Atëherë lëngun e lëmë të valoj, bëjmë gati. Do t'a lëmë qoftën të ftohet pak. Basi të ftohet pak, do të bëjmë shërbimin tjetër të kosit. Atëhere. Si do t'a sjellim në formë supën? Po, në këtë formë. Me lëngun e mishit e me... Po, sigurisht. Gjithë të mirat. Tani, lëngun në cilin e kemi bënë qoftët, ne mund t'a bëjmë një supë të mrekullueshme. Sidomos dhe për fëmijët tanë, po dhe për ne në... Por dhe për fëmijët e mëdhenjë. Në një natë të rënduar, supa sigurisht për fëmijët e mëdhenjë. Një zhblarje. Supa e këto gatimet e rënduara, një supë e tillë, do t'ju shkoj shumë mirë. Ja dhe limonin. E heqim këtë, majmë dhe limonin.
Ja, pra. Bëjmë dhe prerjen e supës. Në këtë formë. Limonim në vezën. Dhe në basë kësaj do të shtojmë gjalpin. Në e plotësuar supa? Po, pa tjetër, do shtojmë edhe gjalpin. Gjithashtu, erëzat, jo këtu, erëzat, gjithashtu dhe erëzat që kemi përgati, si që është majdanozi, kopra, të fresë, të grira. Që shtohen në fund. Pikërisht, kjo është një më tepër si formën e një bujoni, të shijuar me vezë dhe me limon. I heqim këto dhe shohim. Hedhim dhe supën tek ena e supës, ku do të shtojmë edhe piperin e zien, pa tjetër. Do t'i dhëm dhe një shije më të mirë. Kjo është si kurse bëjmë ne për shëmull njoki, gjithashtu dhe me lëngun e tyre, mund të përgatisësh një supë, apo jo? Qfarë supe që doli? Pak piperizi, një supe lehtë e mrekullueshme. Këto si kur i kemi ende të nxehta? Da e të shofim tani? Mirë janë shumë mirë. Jo, i provova këshumë, po lëshme në avu. Atere, unë ka mendimin kështu që ne, të bëjmë dhe një përsëritje të... Po, pa tjetër, si, e kemi kohën. Jo, kemi, kemi. Të bëjmë dhe një përsëritje. Kemi gojxamin. Pastaj, do të kalojmë të kë servirja e fundit e pjatës. Tani, si që shikojmë këtu, ne kemi përgatitur disa qofte me bulgur dhe me pull. Me gjoksin e pullës. Me gjoksin e pullës. Ky është brumi, se nuk kemi bërë të gjithë. Po, kemi përgatitur bulgurin, të cilin e kemi lënë në një enë të madhe. Ja, kjo është bolguri i pagatuar dhe imët për qoftet. Imët për qoftet. Sepse bolguri është në disa forma. Do të thotë në kokër madhe, si tu është ndarë për gjysëm. Nuk është i thjeshtë dhe madhe. Po, dhe pasaj vjen i mesëm edhe i imët. Dhe kjo quhet i imët. I imët i është për qoftet, apo dhe për salatat të ndryshme, që mund të përgatisim. Duke e vendosur këtë në një masë ujë, ose lëngë mishi, si ta kemi, por aqë sa ati vi mbi si përfaqe. Si që kemi bulgurin, të vi pak mbi si përfaqe dhe e lëmë. Dhe ajo do të avulloj, do të bëmëhet. Do të bëmëhet, bëhet vetë. Pas e kemi bërë këtë veprim, shtojmë të kena që kemi bërë veprimin, erëzat e ndryshme, që ne disponojmë në shtëpi. Për shumë, piperi zi, piperi kuqë, rigoni, turmenik, kimion, të gjitha këto ndodhen këneve, pak armës katë, krypën, vajnë, një vaj i zakonshëm, gjysëm gote me vaj, dhe bëjmë krypën e thamë, një vejzë, mjëllë, një lugë ose dy lugë mjëllë, edhe i punojmë fort. Shtojmë mishin e grirë. Vajnë pra kemi shtuar të brumi, o? Po, të brumi. Shtojmë mishin e grirë, mishin e pullës të grirë, dhe i përzijim fort duke i ngjeshur me duar. Edhe një vezë. E thamë edhe vezën, po. Edhe i ngjeshim fort me duar. Basi e kemi ngjeshur, bëjmë format, si që kemi këtu, format e qofteve si topta, të cilat i kalojmë në një tenxhere. Ose me lëngë mishi, ose dhe me ujë. Basi të ketë valuar ujë, do të shtojmë toptat. I lëmë ato të zinë, sa fillojnë dalin pak në si përfaqe, fillon ndryshon në lëngu i tyre, pra bëhet më i lidhu, po sepse është
Mjedhi është bollguri që e bën këtë gjë, shija e pulës e të tjera. I kalojmë të gjitha këto qoftet, i kalojmë në një enë, në qoftë se duam t'i servirim në një ose në një tavë për familjen për shembull, dhe ose për bashkët ose individuale. Pastaj i lëm këto të ftohen pak në mënyrë që të marrim masa për kosin që do të përgatisim. Kemi përgatitur kosin me hudër, me pak vaj ulliri, me kripën dhe me piperin e zi. Kemi bërë dikur ca qofte me mishin e grit dhe me kosin. Mirë. Ishin të tjera, nuk ishin me... Pasi kemi përgatitur këtë gjë, në një tenxhere tjetër, shohim, në një tenxhere tjetër, kemi përgatitur skuqen e piperit të kuq me pak gjalp dhe vaj ulliri. E cila do tjetë në servirjen që ne do të bëjmë. Po kjo servirje që unë do të bëj, ose një anvis që do të bëj në tenxhere, duhet që në qas të bëj këtë veprim, në mënyrë që kur bëjmë, si që bëjmë tranan, që kërcet ajo i ndyra, kur edhim të ngrot, po. Ja edhim të ngrot. Mirë, atëhere, kemi përgatitur kosin, atëhere bëjmë një spërkatje të qofteve, me erzat që kemi grirë të fresta, në japin shije shumë të mirë, erzat cilat shkojnë dhe me pullën, vendosim edhe kosin që kemi përgatitur, është një gjemë rekullushme, sidomos për e di unë ata zotrin që do më shikojnë mua për natën e vitit ri me këtë pjatë. Do të kërkojnë zonjave pa tjetër. Nuk do të kërkojnë që tjetër, rë. Ja pra, edhe kosi këtu, dhe në fund do të aspërkasim me piperin e kuqë që ne kemi bërë gati. E cila do të bëhet në qasta, ma pa jo. Në momentin para se të vendoset në tryje. Ja. Është një pjatë, ju siguroj që do t'ju pëlqej shumë. Zënja Tifta, si me ndonë, ndjekim dhe njëherë recetën? Po. Se mund këtë në një anvis që nuk ka arritur t'i shënoj të gjithë për bërësi? Po, pa tjetër. Kështu që i ndimojmë edhe më shumë, duke qënë se jemi dhe në atmosferë festive, dhe zonjat kanë shumë punë një kohësisht, kështu që... Ja, kjo tava është shumë e këndshme. Ja, mund të aprovosh, a? Mire, aprovosh. Mund të aprovosh. E shpjegojmë pak dhe supën si? Po, do të shpjegojmë dhe supën që është shumë e thjesht. Tani, unë mund të thoshja këtu që tek supa, ne mund edhe të veprojmë. Po. Por shumë e kemi për fëmi, mund të shtojmë pak, mund të shtojmë do një perime. Për ta pasuruar. Për ta pasuruar, mund të shtojmë pak pluhur pureje, për ta lidhur, mund të shtojmë fide, gjitha veç e veç këto, jo gjitha njerës. Po, o njërën o tjetërën, por për fëmijët e vegjër, kyllëng dhe pak perime të grira, të zjera në qast, do tjetë një supë e mrekullushme. Pra ne mos e idhë një lëngun e këtyre qofteve që do të bëhet, që do të marim nga qoftet e zjera me bollgur. Sot ne e bëmë thjeshtë, e prem me vejzë, me limon. Sot e bëmë fare thjeshtë, vetëm lëngun, e prem me vejzë, me erzat dhe me limonin. Piperin e zi dhe jemi gati. Ja, dy pjata. Mund t'i provojmë, madje. Po, po, marim nga një pyrusë, po ne e bëjmë me sy këto, ne nuk po i rezistojmë dot. Ja, do t'i shojmë. Fillojmë me qoftë. Ja, t'i jap një pjatë. Të gjejmë ato më të bukur atë? Po. Atere. Vendos? Po. Ja, ja, ja. Të vetë shërbehem, ja? Po nuk i provuam ne. Unë them që këto janë bërë të mrekullushme. Jo se... Ani jo se i kemi bërë ne. Jo se duhet të them unë, sepse më intereson për të thënë, po në fakt kështu është. Ja, provon shefi i pari njëherë. Ha, hajde. Për i të marrë pjerun. Po. Atëherë, shojmë se. E hapa gojnë shumë, po? Më zuan pak kryp vetëm. Jo, për mua janë shumë. Se që rambë shumë të mija. Për lumë shënduar. Unë e dita një që nuk flitë dhe hajtë një kosisht, po s'kemi... Nuk kemi gjubim që jemi në ekran. Kështu që janë shumë të mira. Tani, ti bëmbyllje në emisionit.
Unë të vazhdoj t'i provoj këto. Po, po. Që të konstatoj si duhet se ku janë të metat. Këtë pjatë në supës. Do t'a shkelim nga një qikë, të gëjmë se jemi në atmosferë festash. Jam bërë shumë të shishme. Atëre, shojmë dhe një recetën. Po. Dhe pastaj bëjmë përshëndetjen me ambisat, të cilat besoj që i kemi knaqër sot, duke i sugjeruar këto dy gatime, të cilat janë shumë të shijshme, të shëndetshme dhe as pak të kushtueshme. Po, edhe janë brenda atmosferës të festimit. Brenda, po, ashtu është. Ja pra e shojmë, filetoja e pulës, erza, vezë, miell, hudhër, kripë, vaj ulliri, kos. Mirë, atëre zonja Tefta, të bëftë mirë. Në zakonisht tem të lumshin duart, po them të lumshin duart dhe të bëftë mirë. Ndërkohë që i falenderojmë nga anvisat që besoj u kënaqën dhe sot në shoqërinë e resetave që sugjeroi zonja Tefta. Të thjeshta para. Po, të thjeshta, nesër mos harroni në 1 orë do jemi përsëri këtu me të tjera gatime për t'ju ndihmuar në gatimet e përditshme, por dhe ato festive.